Dhe disa pisha janë vendosë. Sadri me të hija. Oh! Hajde! Kërë shihem që këtë bili. Hajde! Me vonesë bili. Bislimi me një ekip erdhën pak me vonesë. Ha, Prishtinalit, si e? Përshëndes gjithëve që keni marrë këtë rrugë edhe jeni do në këtë vend që e bojmë tash e diti për takime edhe për mësime. Edhe për të tjera, por jeni këtu edhe ju përshëndes shumë Mjefësja juj, edhe atyne që kanë qenë punëtor jashtë, na kanë ndihmu me ardhë deri këtu. Tash e tutje jemi në përfundim të kësaj pune që e kem ka mbet edhe mu ngjit fasada, edhe mu shtru një pjesë me kocka, e shumë jam mirënjohës edhe falenderues, e inshallah gjithmonë keni gëzime në familjet e juaja, në fëmijët e juaj, edhe u shkon gjithmonë puna mbarë e me shëndet e me mirë. Unë ju përshëndes edhe një herë që keni dalë edhe inshallah gjithë herë dalën për takime e për punë. Faleminderit. Pa, pa, hajtë koshtë edhe ti, kusho. Bajrami kushe. Me këtë video incizim të shkurt, i përshëndes gjithëve, sidomos ju mërgatën. Urime edhe për hajr Fitër Bajrami. Këtu jemi pikërisht në lagj, odën e lagjës së Zukajve. Në gjithë lagje. Po thua jo më ju rrëni gatë. Gatë keni me rrnu ju. Qe ullë.